Ky rast ka të bëjë me një rast të kufomave nga Krusha e Madhe. Me 26 mars, pjesa mbetër e popullatës e Krushit, do thotë fëmijë nën 12 vjeç dhe gratë, detyrohen dhe kalojnë përballë një fshati Bregu i Drit quhet, Bregu i Drinit, i cili është përballë fshatit tonë. Mirë po, me 27 mars, një kamion i mbushur me plot kufoma, rreth 50 kufoma shqiptar nga Krusha e Madhe, serbët e Krushës Vogël i marrin atë kamion dhe e sjellin mu përballë fshatit Bregdri. Për fat të mirë, kretë këtë skenë makabër e shikojnë popullata e Krushës Vogël, e cila një ditë përpara kishin dalë. Edhe është interesant që këtë masë të vrarëve sjellin te Bregu i Drinit 4 serb nga Krusha e Vogël. Në mesin e tyre ka qenë edhe Darko Tasić, një serb i cili është arrestuar vite më parë dhe është dënuar, që për fat keq minimal. Në fakt në shkallën e parë dënimit është dënuar me 22 vite nga gjykata. Po, mirë po në shkallën e dytë i është reduktuar në 11 vite dhe si popullat e Krushës Vogël dhe Krushës Madhe ne kemi shprehur revoltën për faktin se si është mundur një njeri i cili ka djeg rreth 50 kufoma dhe në mesin e tyre ka pas edhe persona plagosur dhe atë masë njerëzisht të vrarë i ka hedhur në lumin Drini e Bardh, nga 22 vite i është reduktuar dënimi në 11 vite. Është interesant që ky reduktim lidhet edhe me një emër, trupi gjykues i cili ka qenë në përbërje prej 2 shqiptarëve dhe 1 serbi, është udhëhequr nga Krishnik Radoniqi në atë kohë, i cili aktualisht është shefi i KQZ-s. Po. Për ne sjellja e Krishnikut dhe ata ka qenë jashtëzakonisht e papranueshme përkundër revoltës, reagim mirë, por nuk kemi pas ndonjë sukses.